Është çështje javësh kur këto makina nuk do të lëvizin e as zën vend në rrugën Recep Luci. Kjo pjesë e krye qytetit do të ketë fatin e udhës dy koriku, pasi do të shtrohet me kaldrëme do t'i dedikohet vetëm këmbësorve. Shëndrimin e saj në sheshe mirëpresin banorët e lagjes qendër. Do të rritet siguria më e madhe për banorët e rezidentë të kësaj rruge dhe qetësia gjithashtu do të jetë nivel. Hasani tregon se kanë pasur komunikime me komunarët rreth investimeve, por njëjt nuk thonë edhe pronarët e lokaleve që gjenden për rreth udhës. Këta pohojnë se s'din gjë për veprime që do të ndërmerren rreth këtij projekti. E konsiderojmë gabim mos pranin ton në diskutimin publik që është zhvillu. Ne nuk e dim edhe sa kohë mundemi me punu, kur është dita ose koha e fundit kur këto shtesat kanë me urrënu. Ramizi potencon se punimet nuk do duhej të kryeshin gjatë verës, sepse ajo është koha kur kanë më shumë klientë punë. Nga komuna bëjnë të ditur se do të organizohen dëgjime të tjera publike para nisjes së punimeve pas ankesave që kanë marrë për këtë çështje. Derisa nënkryetarja Alban Zogaj i tregon edhe investimet që parashihet të kryhen. I ndrohet dizajni aktual që e ka, nuk lejohen të hyjnë makinat deri tek pjesa e lartme e rrugës, mbjellet gjelbrim, vendoset mobileria urbane. Për këtë projekt janë darë rreth 150.000 euro, derisa punët pritet të kryen brenda 2 muajsh pas fillimit.